vazhdojnë festivalin me tjera këngë dhe tjera valle. Vitin e kaluar po në këtë festival, ata triumfuan duke fituar vendin e parë, e tani janë rikthyer sërisht mesin ton. Është shoqëria kulturore e artistike Muharrem dhe Gjevat Qena, që do të prezentohen me këngë për Imer Rizën ku këndon Razim Beçaj, më pas këngë të Postanit që janë kënduar gjatë ruajtjes. Valle instrumentale me defa dhe lodra, kërcime të burrave dhe grave me motive hasjane. Ti mirpresim. Shoqnia, mohle da me na jetë.
Yeah.